Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, nisim emisionin qendror të lajmeve këtu në Ora News. Pas pak ndër zhvillimet kryesore të ditës së sotme, në këtë edicion do të keni mundësi të ndiqni. Kufiri me Greqinë i pandehur në prokurori, akuza regjistron procedim penal për paktin. Qeveria i jep zgjidhje studentëve që mbeten në rrugë, Nikola do t'i transferojmë në shtet. Divja ka humbet pikën turistike, ushtria largon avionin e drogës Reformatos. Burri rreth për vdekje gruan i jep fos toksim për t'ia shitur policisë si vetvrasje. Nis paqja 72 orëshe në Gaza, Izraeli tërhiqet, por fortifikon mbrojtjen në kufi. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Dhe nisim me informacionin e parë, kufiri detar me Greqinë dhe pse u rëzua nga gjykata kushtetuese do të jetë objekt hetimi në prokurori. Organi i akuzës ka nisur zyrtarisht procedimin penal për marrëveshjen që nda udhëtin mes dy vendeve për të verifikuar përgjegjësitë e mundshme penale të komisionit negociator. Për sa i përket nënshkruesve të kësaj marrëveshje, besoj se prokurori i përgjithshëm i ka gjithë dokumentacionin për katës, ka vendimin e gjykatës kushtetuese në dorë, ka praktikën e drejtës ndërkombëtare e cila konsiderohet tërësisht e shkelur nga gjykata dhe ka jashtëzakonisht parasysh edhe nenin 210 të kodit penal. Gati 2 muaj nga deklarata e ministrit të jashtëm Ditmir Bushati, që i kërkonte prokurorisë të hetonte marrëveshjen e detit me Greqinë, organi i hetimit ka hedhur hapat e para. Burime nga Prokuroria e Tiranës bën me dije se është regjistruar procedim penal pikërisht për paktin, të cilin gjykata kushtetuese rrëzoi me vota unanime 9-0, pasi ishte shkelur kushtetuta e vendit. Burimet sqarojnë se periudha prej 2 muajsh ka shërbyer për prokurorin për të mbledhur informacione, nga ku është arritur në përfundimin se ka patur shkelje të ligjit gjatë hartimit të paktit nga grupi negociator shqiptar. Të njëjtat burime kanë pohuar për Ora News se 11 pjesëtarët e grupit negociator do të thirrën në prokurori për të sqaruar pozicionin e tyre në hartimin e marrëveshjes, e cila më pas u konstatua nga gjykata supreme e vendit me shkelje të rënda procedurale dhe thelbësore që bie në kundërshtim me kushtetutën dhe Konventën ndërkombëtar të Kombeve të Bashkuara për të drejtën e detit të vitit 1982. Mësohet se do të merret në pyetje krye negociatori Ferit Hoxha kundër admirali Kristaq Gërveni, në atë kohë zëvendës shefi i shtabit të përgjithshëm. Në listë gjithashtu Gazmen Turdiu, i sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Jashtme, si dhe 8 persona të tjerë të grupit negociator. Marrëveshja mes Greqisë dhe Shqipërisë për kufirin detar mes dy vendeve u nënshkrua në 26 janar 2010 në Tiranë. Pakti u firmos nga dy ministrat e jashtëm të aso kohe, Dora Bakojanis nga Pala Greke dhe Lulzim Basha, aktualisht kryetari opozitës. Marrëveshja hapi debate të forta politike ku Partia Socialiste në atë kohë në opozit e çoi në gjykatën kushtetuese atje ku dhe u rrëzua si pakt mes vendeve. Debati fort u hapi edhe në shoqërinë civile, e cila reagoi me protesta dhe peticione. Zëra kundër paktit asakoje, por edhe sot pretendojnë se shtetit helen ju falën qindra kilometër katror det dhe se ishte prekur sovraniteti territorial i vendit. Vetëm një ditë pasi morën lajmin për mbylljen e universiteteve ku ata kanë paguar shkollimin, studentët e arsimit privat kanë marrë zgjidhjen prej vetë ministres së arsimit Lindita Nikolla. Bazuar në rezultatet e deri tanishme dhe në zonat prej nga vinë, ata do të transferohen në universitetet publike. Një ditë pasi mbylli 18 universitete private, qeveria ka hapur dyert e universiteteve publike për 6.000 studentë që frekuentonin këto institucionet e arsimit të lartë. Ne do t'ju garantojmë shkollimin e tyre, së pari në institucionet e arsimit lartë publik në rajonet ku ata nga ata vinë. Ekipi ka vijuar punën për hartimin e gjithë modaliteteve dhe procedurave se si ne do ta trajtojmë qartësisht masën e 6.000 studentëve që preket nga ky vendim. Por kjo vendimarrje e Ministrisë së Arsimit pritet të hapë një tjetër debat
pasi studentët që kanë ardhur nga rrethet nuk do të ndjekin më universitetin në kryeqytet, por do të kthehen në universitetet e vendindjes së tyre. Gjatë takimit me drejtuesit e universiteteve private, që ju pezullua licenca apo ju vun kushte për vazhdimin e aktivitetit, ministri i arsimit Lindita Nikola ia faturoi këtë tronditje ligjit për arsimin e lartë. Ka rrjedhur nga fakti një kakofonie që vjen nga ligji ekzistues dhe nga shumë ulzime dhe VKM që bien ndesh me njëra tjetrin me shkeljen qartasi hapur të ligjit. Ata që u prekën nga kjo mas drastike e qeveris akuzuan Ministrin e Arsimit për shkelje të ligjit. Publikimi nga na juaj, të gjitha informacione, në të gjitha mediat, ndërkohë kur ne nuk kemi marrë ende raportin final nga Ministri i Arsimit, mua më duket shumë e dekaluar, dhe në shkelje të hapur të udhëzimit, 11 të Ministrisë së Arsimit. Programet të studimit, 2 vjeçare në parokëri avancuar dhe estetik avancuar, të transferohen në bashkëpunim me institucionin e juaj tek si programi studimi tek Ministria e Mirëqenies Sociale. Megjithatë, sipas Nikolës, studentët që janë diplomuar tek privatët, në të cilëve janë marrë masa, nuk duhet të shqetësohen pasi diploma do të vazhdojë të njihet. Në takimin e Ministrisë së Arsimit mungonin krerët e universiteteve të cilëve ju hoq licenca. Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar se do të vendosen para ligjit të gjitha ata persona që kanë mashtruar me universitetet private, duke shkruar në rrjetin social Facebook për masat e marra një ditë më parë ndaj institucioneve private të arsimit të lartë. Rama thotë se ligji do të veprojë pas një tolerancë dhe organet e ligjshmërisë do të duhet të veprojnë për çuarjen para drejtësisë të gjithë mashtruesve publik që kanë grabitur prindër dhe student për vite të tëra. Kreu i qeverisë shkruan se rilindja e universitetit kalon nga shembja e çdo piramide. Faqja e re që u çel me raportin publik të ligjshmërisë sipas tij do të shkruhet me transparencë të plotë, përgjegjësi kombëtare dhe vendosmëri ligjore dhe profesionale. Në përfundim, Rama garanton studentët e universiteteve që do të mbyllen se Ministri i Arsimit do të kujdeset për t'u dhënë një mundësi të dytë. Për kreun e opozitës, projekti i kryeministrit Rama për të mbytur një pjesë të universiteteve pas një paralajmërim dhe transparencë ka shkaktuar një shok psikologjik dhe do të kushtoj shtrenjtë financiarisht qindra familjeve shqiptare. Basha tha se Partia Demokratike nuk është kundër reformës në arsim, por është kundër adhamundhëve të kësaj qeveria. Kryetari opozitës Lulzim Basha reagoi ashpër pas vendimit të qeverisë për të mbyllur një pjesë të mirë të universiteteve private dhe filialet e universiteteve publike. Ndërsa mori pjesë në kuvendin zgjedhor të degëve 10-7-5 në qytetin e Tiranës, Basha tha se me një të rënd të lapsit, kjo qeveri po shkakton shok psikologjik tek studentët dhe barr financiare tek prindrit. Mbi çfarë baze i imponon prindërve? Në Peshkopi, në Kukës, në Sarandë, në Gjirokastër, në Shkodër, që të paguajnë qera Tirane, e kosto jetese Tirane, e të ndahen me fëmijët e tyre, koston e cilve kishin marrë parasysh në kushtet e arsimimit afër qendrës banimit. Natyrisht, sistemi ka nevoj për përmirësim, sepse dhe Universiteti Tiranës, i cili ka përvojën më gjatë, ka nevoj për përmirësim. Imaginoni më filialet. Po si i mbyll me një të rënd lapsit dhe i nxjerr studentët në një situatë pa menduar, shoku psikologjik në fillim, pa përgatitje, dhe pastaj përballit të tyre dhe të prindërve të tyre me një faturë të majmë financiare. Sipas Bashës, mbyllja universiteteve është një aferë e pastër korruptive që bëhet për qëllime klienteliste nga dyshja Rama Meta. Kreu i opozitës tha se po përdoret e njëjta skem siç u bë me shëndetësinë, me rendin, me ekonominë, me pensionet dhe së fundi me marrëveshjen me Cezin. Ne jemi kundër asnjë reforme. Mendojmë se sistemi arsimor ka nevojë për reforma që do ta bëjnë edhe më cilësor, edhe më konkurues. Por nuk ka nevojë për adhamuth. Apo ka diçka më shumë këtu, siç është në sektorin e shëndetësisë, ku e bën lëmsh skemën vetëm e vetëm për të kapur linjat e furnizimit të ilaçeve. Siç e bën fushën e rendit, vetëm e vetëm për të mbuluar militantët dhe njerëzit e lidhur me krimin në postë kyçe, e pas cilës narkotrafiku u pesfishua. Apo siç e bën me energjinë elektrike, ku ka të paktën 6 muaj që faturat janë minimalisht 40-100% më të larta se para një viti, apo si që bën mendimin ekonomike, që nuk e japin, zero. Apo si e bën me Cezin, ku ditën e fundit të parlamentit,
me procedurë të përshpejtuar, i falen 3 miliard dolar për vendime të palës shqiptare, që si pas ekspertëve ndërkombëtarë ishin plotësisht fitushme. Regjistrimi i trurit të aparatëve celular ka hapur një tjetër front luftë mes opozitës dhe qeverisë. Ka qenë vetë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha që ka denoncuar vendimin e Ramës si antikushtetues dhe i ka kërkuar qytetarëve që të mos i binden ligjit. Por hartuesja e draftit që hyn nesër në fuqi ministra Milena Haritu duke mohuar mundësinë e përgjimit e cilësoi deklaratën e Bashës si fantazi qesharake. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka kërkuar qytetarëve t'i bindën gjykatës evropiane të drejtësisë dhe të kundërshtojnë vendimin e qeverisë shqiptare që kërkon të regjistrojë të dhënat personale të çdo abonenti të telefonisë celulare. Sipas tij, vendimi i qeverisë që hyn në fuqi nga data 6 gusht synon ndërhyrjen brutale në jetën dhe komunikimet private të çdo shqiptari. Me këtë akt, tha Basha, Rama po kërkon të bëhet si vllai i madh i shoqërisë totalitare. Partia Demokratike i bën thirrje sot çdo shqiptari që ka një celular, një aparat celular, të reagoj me mosbindje, të refuzoj me përbuzje vendimin e Edi Ramës, të mos i dorëzoj të dhënat personale, si që kërkon ai, të qëndroj fort në drejtën e ti apo të saj kushtetuese, që garanton privatësinë dhe qëndron mbi çdo vendim arbitrar qeverie. Kryeopozitari Basha kërkoi edhe nga kompanitë celulare të respektojnë ligjin, duke mbrojtur të dhënat personale të abonentëve. Në të kundërt, ai paralajmëroi përballjen me padit civile dhe penale. Partia Demokratike ju bën thirrje kompanive celulare në Shqipëri të respektojnë kushtetutën e Shqipërisë dhe të mos ja dorëzojnë Edi Ramës të dhënat personale të abonentëve. Në të kundërt, ato do të përballen me padit civile dhe penale të opozitës dhe qytetarëve të vendit, si dhe me thirrjet tona për bojkot masiv për këdo që do të mbajë përgjegjësi për këtë palishmëri skandaloze. Deklarata e kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha detyroi qeverinë të reagojë, ku ministra e Inovacionit Milena Harito sqaroi se për çfarë bën fjalë vendimi i qeverisë që hyn në fuqi më 6 gusht. Pretendimi për gjoja kontrollin e të dhënave të qytetarëve përmes celularëve është pjellë e propagandës vjetër që ngre akuza për të përbaltur kundështarin. Ose, edhe më keq, është rrjedhoi e budallallëkut që karakterizon të paaftët kur duan edhe ata të thonë fjalën e tyre. Qeveria nuk ka asnjë punë me të dhënat personale të qytetarëve, por qeveria ka detyrë të luftojë kontrabandën e celularëve dhe qeveria ka gjithashtu për detyrë që për çdo aparat celulari që hyn në Shqipëri të paguhet taksa përkatëse. Pra kodi IMEI, i famshmi kodi IMEI, nuk ka asnjë lidhje me përmbajtjen e komunikimit. Është vetëm një kod makinerie, si me thënë një kod i shasisë makinës, ose një numër serie i një kompjuteri. Është një lloj, si të thuash, që nëpërmjet kodit të shasisë së veturës, qeveria kontrollon cili është shoferi. Për të dytën ditë radhasi, shoqëria civile protestoi përpara zyrës së guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Furllani në lidhje me skandalin e vjedhjes së 713 milion lekëve nga thesari. Protestuesit kërkuan dorëheqjen e Furllanit, por dhe reagimin e parlamentit për këtë superskandal. Shoqëria civile ka vjuar protest në para zyrës së guvernatorit Ardian Furllani, ku kanë kërkuar dorëheqjen e tij, por dhe reagimin e parlamentit pas skandalit që mbërtheu institucionin më të rëndësishëm financiar në vend. Qytetarë të thjeshtë, student, gazetar, përfaqësues të sindikatave të papunëve e cilësuan vjedhjen si ngjarje të rëndë, ndërkohë kërkuan me një zëri largimin nga detyrat të guvernatorit. Ju deklaruat dy ditë më parë që keni filluar të kurseni prej vitit 1974. Unë i them këtu, në emër të shoqërisë civile, Institutit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit Pasurive dhe të gjithë agjensive të tjera të zbatimit të ligjit, të filloj me një herë hetimin, që nga 15 janari vitit 1955, që është datëlindja e Zotit Furllani edhe deri në ditën e sotme, për të bërë gjithë verifikimin e pasurive të tij. Ky njeri nuk mund të abuzoj dhe të bëj një jetë luksi me paratë e taksa paguzve shqiptar. Ardian Furllanin e njoh që fëmijë dhe nuk shkëlqente për ndonjë vlerë kaq të madhe sa të drejtoj një institucion kaq të rëndësishëm. Ai u ngrit mbi pushtetet duke vjedhur, duke bërë pasurira
kolosale. Dërheqje të menjëhershme, mjaft më pashallare. Protesta e radhës do të mbahet të njëjtën në datën 7 gusht, ku organizatorët do të kërkojnë leje në polici që sheshi të jetë të dispozicionin e tyre nga ora 14 deri në orën 20. Tre muaj pasi ngecimit të gjithë drogën në rër, avioni italian i të riformato nuk do të shërbejë më si pikë atraksioni në Divjak. Forcat e ushtrisë pasi e kanë çmontuar, e kanë larguar nga plazhi ku tentoi të trafikonte gjysmë toni drogë drejt Italisë dhe e kanë sjellë në fushën e aviacionit në Tiranë. Forcat e ushtrisë kanë çmontuar avionin e rrëzuar në bregdetin e Divjakës me të cilën dyshohet se do të kryejë trafik droge përmes ajrit. Avioni ka shërbyer përgjatë këtyre 3 muajve si një objekt që ka tërhequr vëmendjen e shumë kuriozëve, të cilët më atë rast kanë vizituar edhe plazhin e Divjakës. Ndërkohë sot mjetet e ushtrisë kanë bërë fillimisht çmontimin e krave të avionit për të bërë më pas transportimin e tij. Avioni Lloyd Piper me sa duke do të prehet në Tiran, ku do t'i dërzohet policis, ndërkohë që do t'jen këta të fundit që do të vendosin destinacionin final të ti. Kujtojmë se rreth orës 14:40 minuta të 10 maj 2014, avioni vogël me pilot italianin Giorgio Riformato u rrëzua në plazhin e Divjakës. Avioni ngeci në rër në plazhit të Divjakës pas këputjes së rrotës. Në pyllin pranë plazhit u gjet edhe një makinë me rreth 460 kg hashash dhe sipas drejtuesit të mjetit, lënda narkotike do të ngarkohej në avionin e rrëzuar për t'u trafikuar drejt Italisë. Ngjarja deri tani ka çuar në arrestim në 4 të implikuarve, pilotit italian Giorgio Riformato, Saimir Bajramit, Kleviol Ahmetit dhe Aurel Pupës, ndërsa është shpallur në kërkim Mariglen Ymeraj, i cili dyshohet se është bashkëpunëtori i 5 trafikantëve të drogës nëpërmjet avionit të kapur në Divjak. Ai është ish polici antidrogës në policinë e Sarandës, Mariglen Ymeraj. Një tjetër krim të rënditës është regjistruar në familje ku autor ka qenë sërish burri dhe viktimë sërish gruaja. 45-vjeçari Tomor Zeqo ka rrahur deri në vdekje bashkëshortën dhe për të shpëtuar prangave, i ka dhënë fostoksin duke tentuar ta shesë si vetvrasje. Krimi monstruos brenda familjes ka të rënditur beratin. Burri, pasi ka torturuar përgjatë gjithnatës bashkëshorten Mimoza Zesha, duke e goditur me mjetet të forta, e ka detyruar të konsumoj dhe një sasi fostoksine të mjaftueshme për t'i marrë jetën në përpjekje për t'a paraqitur si vetvrasja. Rudina Xhafa, motra e viktimës, tregon çaste të rënqethëse teksa 42-vjeçaria i tregonte se si bashkëshorti e kishte torturuar përgjatë gjithnatës. Ishte akoma gjallë, edhe më tha motër, më vrau motër, i kështë e koditur burri vetë me thikë mrapa kokës, i kështë e qalën kokë me thikë edhe kështë e trullosur. Në momenti që i kështë e trullosur, i kështë e lidhur, i kështë e lidhur me mëngjitës, i kështë e lidhur kemët edhe duartë, i kështë e vu skoqin në gojë edhe kështë e torturuar gjithë natën. I kështë e qarë kështë e prerje me thikë në kokë, i kështë e vu dorezat plastike për mos të lërë shenja në trupë. Edhe kështu që i kishte goditur vetëm kokës, e motrësimi kishte derdhje gjakun nga veshët, nga undët, edhe me një sy vetëm shikonte edhe me zë të vogël fliste, edhe më tha motor më torturoi gjithë natën, edhe më tha motor më në fund i kishte dhënë fotoksinën, edhe për të mbajtur gojën hapur i kishte vënë shkopin në gojë që mos i kafshonte dorën dhe ja ka shtyr me shkop fotoksinën për ta pirë. Për psikologët ky është një rast fatkeq që ka zgjatur prej vitesh. Dhe viktima e ka mbajtur të fshet pa e denoncuar kur bashkëshortin vrasës. Kanë qenë banorët, të parët ata që kanë dëgjuar sherin mes çiftit, ndërkohë që më pas se kanë gjetur gruan në gramat e fundit të jetës. Mësohet se çifti Zeqo, kohë të fundit kishte patur probleme dhe grindje të herpasershme që sot të degeneruan në vrasje. Pista kryesore ku policia po heton është ajo e xhelozisë. Tomor Zeqo është person me precedent, pasi në vitin 2008, pas një konflikti për pronën me vëllain e tij, i ka hedhur një granatë, shpërtimi së cilës i la të dy të plagosur. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri, i shoqëruar nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Artan Didi dhe i deleguari i Bashkimit Evropian Clive Rambol do takuan në Shkodër me strukturat e policisë. Masat për sezonin turistik dhe lufta ndaj bimëve narkotike ishin në fokus të takimit që u zhvillua me dyert të mbyllura. Masat për sezonin turistik dhe lufta ndaj bimëve narkotike sollën në drejtorinë e policisë së Shkodrës ministrin e Brendshëm Tahiri.
i shoqëruar nga i deleguari Bashkimit Evropian Cliff Rumbolt dhe kryepolici Artan Didi, duke pranuar se sfidat janë të shumta. Tahiri tha se domosdoshmëri është shërbimi ndaj qytetarëve. Ai u ndal edhe tek aksionet anti-kanabis. Policia e shtetit është 100% efektiv i saj është në shërbim të qytetarëve për të përballuar fluksin e turistëve dhe veçanërisht edhe në qarkun e Shkodrës. Por gjithsesi, domosdoshmëria për të shërbyer qytetarëve dhe mbi të gjitha domosdoshmëria për të pasur rezultate të forta në luftën kundër krimit organizuar dhe korrupsionit mbetet prioritet absolut. Policia e shtetit ka shënuar realisht një gur themeli në luftën kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Është një luftë që nuk mbaron kurrë. Për akuzat e lëshuara në drejtim të tij nga deputeti Tom Doshi, ministri Tahiri nuk ka koment. Nuk kam asnjë koment. Unë jam shumë i vendosur të bëj punën time dhe të vazhdoj luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Për lëvizje në kufi, Tahiri theksoj se janë lehtësuar procedurat e qytetarve, ndërsa i deleguari BE-s Rumbolt u ndal tek mbështetja që Bashkimi Evropian i jep punës së policisë. Jam këtu që t'i shpjegoj policisë në Shkodër se sa e rëndësishme është puna dhe roli i tyre për vendin aspirant për në Bashkimin Evropian. Puna e tyre është thelbësore për ecjen para në agendën që është hapi tjetër për çuarjen para të proceseve integruese evropiane. Lufta kundër korrupsionit dhe ajo kundër krimit të organizuar janë dy prioritetet në atë rrugë dhe roli i policisë është thelbësor. Unë gjithashtu kam folur me ta për luftën kundër drogës. Dhe isha shumë i lumtur të dëgjoja nga policia këtu në Shkodër sa ta vijojnë të ndërtojnë arritjet të cilat Shqipëria ka bërë këto muajt e fundit për këtë luftë të rëndësishme, duke ecur para në shkatrimin e plantacioneve të kanabisit këtu në veri të Shqipërisë. Deri tani në qarkun e Shkodrës janë sekuestruar 49.000 rrënjë kanabis sativa, por shqetësim për policinë mbetet bashkëpunimi i dobët me komunat. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh. Të nderuar të shikues, dhe tani do të shkojmë sërish në lidhje të drejtë për drejtë për të ndjekur prezantimin e projektit të vijës bregdetare të qytetit të Vlorës. Aty janë të pranishëm dhe kryeministri i vendit zoti Edi Rama, gjithashtu dhe ministrja e turizmit dhe zhvillimit urban Eglantina Gjermeni. Ndjekim. Ne mendojmë si urbanist që duhet të ruajmë një sër cilësish ekzistuese sot. Një prej tyre është edhe lidhja fizike përmes rrugëve që bashkohen në shëtitore, por gjithashtu edhe disa hapësira të mëdha të cilat ende janë jo publike sot, të pandërtuara e që me kalimin e kohës mund të kthehen në hapësira të gjelbra publike. Për shembull, tereni i reparit ushtarak që në fakt me kalimin e kohës mund të shndërrohet një hapësirë mjaft rëndësishme publike. Ndaj besoj se është shumë e rëndësishme që gjërat ndodhin në të dyja kahet e kësaj hapësire. Sa i përket pjesës funksionale, ka shumë funksione që janë ekzistuese, ndërkohë që me riorganizimin e shëtitores, ne sugjerojmë që të shtojmë këto lloj funksionesh. Ky, natyrisht, është një proces i cili do të evoluoj me kalimin e kohës dhe që nuk do tjetë asnjëherë i stabil apo konstant, do të ndryshoj gjithmonë dhe do të bëhet gjithmonë e më tepër intensiv. Gjithashtu do të ketë edhe disa elemente vizuale të cilat do të duhet të ruhen e që ne mendojmë kanë rëndësi për të krijuar një raport të përshtatshëm me qytetin. Një nga pikat kryesore këtu është edhe hapësira tjetër që tregohet këtu në diapozitivë, ndoshta jo në fazën e parë, por më pas kësaj faze, mund të vendoset një tip skele apo të rivendoset. Kjo do të vendoset në aksin e një rrugë ekzistuese dhe mund të shërbej për aktivitete specifike që do të vinë si pasojë e saj. Komoditeti i kësaj hapësire urbane është një tjetër kriter thelbësor. Ne duam të sigurojmë një gjë të tillë duke sjell pajisje elementare. Materiali do të jetë po i njëjtë si ai i shëtitorës, por do të jetë pra i ngjashëm me betonin e bardhë, me këto guriçka apo
Letësemi do t'jenë të përbora me këtë material, material të njëjtë, disa prej tyre do t'jenë bi shëtitore, ndërkohë që të tjera pika apo të tila elemente do t'jenë të vendosur në rër, apo në shesh, apo në hapsirat të tjera. Këtu keni në fakt diagrame që ju të regojnë diversitetin, pra mënyrën e larmishme të vendosjes tyre. Unë do t'fymë të e për në holësi, pra mund të ketë tryeza, mund të ketë stola, mund të ketë në shta dushe, pshini pak më tutje, se qëfar raporti apo mardhënje kryohet me shëtitoren dhe me detin, me shkallë të mdha, me dushe që qëndrojnë në shkallë, e të tjera pra, do të shini gjithashtu edhe kullat e rojave bregdetare, cilat do t'jenë pjesë e këtyre hapsirave. Në fakt, janë imazhe të cilave ju mund t'ju referohen, t'ju referoheni. Shihni që edhe ndryqimi është punuar, do t'ketë shtyllat të ndryshme për ndryqimin, në fakt do t'ketë edhe nivellet të ndryshme ndryqimi. Shëtitoria, për shëmbull, do t'jetë më modeste, më vijueshme, dhe ndërko do t'ketë elemente specifike, për shëmbull, të cilat do t'jenë në përputhje me elementet ujore në këtë plan. Pra ka një sër kategorisht të këtyre elementeve të ndryqimit, që t'kryohen imazhet të ndryshme dhe të sigurohet ajo cilësi që ne kërkojmë, sigurojmë. Mëtej, duke shkuar më tutje në jug, kemi një plazh me hjele të themi në formë diagonale, zigzake, që në fakt kalon përmes rërës në pjesën perëndimore të rërës, duke mos pasur asgjë, dhe në pjesën lindore duke pasur pemët mbjella, pra pemët e pishave që vazhdojnë. Dhe më të gjitha elemente që janë pjesë e kësaj pjesë që është me hije. Natyrisht që do të ketë një ndarje të trotuarit përgjatë të cilit do të mund të ecë. Do të shihni që ka një integrim të elementeve kryesore në rrugë dhe midis rrugës dhe zonës apo hapësirës për biçikletat. Kjo është një pamje e njëjtë si ajo që ne paraqitëm në konkurs, por ka një formë krejt të ndryshme të plazhit, pra një plazh për ata njerëz që digjen shumë shpejt nga dielli. Aktivitetet. Ju fola tashmë përgjithsisht për ta. Këtu janë aktivitetet që ekzistojnë tashmë e që janë nxjerrë në pah nga Studio Metropolis, që në fakt kanë të bëjnë me aktivitetet tregtare, por edhe shërbimet publike e shërbimet të tjera llojeve. Qëllimi sigurisht është që ta intensifikojmë një gjë të tillë dhe të shtojmë disa gjëra të reja. Për shembull, gjëra që kanë të bëjnë me plazhin, ndoshta objekte sportive e kështu me radhë, edhe objekte kulturore. Për shembull, kjo pjesë ekzistuese këtu që i takon portit me kalimin e kohës mund të shndërrohet mirëfillim në një hapësirë publike ku gjithkush mund të shoh apo të ketë mundësi të shoh pamjen që nga qyteti apo nga deti. Këtu kemi një pjesë që përbën një sipërfaqe minerale. Është një pjesë kryesore nga ana veriore e rrugës, është një lloj fundi trekëndor i rrugës, pra si hapësirë, dhe që ekziston sot. Ai është në të njëjtin nivel, në zona është një sipërfaqe horizontale, ndërkohë që rruga shkon përsipër. Shëtitoria vazhdon shkurtimisht përgjatë detit dhe më pas përshtatet me pejzazhin më tej në jug. Në këtë hapësirë ka një sër hapësirash sportive. Këtu kemi një referim, le të themi, në New York, të një hapësire në New York që mund të japë një ide. Pra hapësira sportive të cilat janë të rreshtuara në këtë pjesë. Do të vazhdoj pak më shpejt.
U shpjegua tashmë se në që fazë jemi aktualisht. Ne mendojmë që në këtë moment të ekzekutojmë gjithçka të fazës së parë, pra në pjesën e parë 4 kilometërshe nga porti, pa e përfshirë portin deri tek tuneli, ku elementet bazë do të krijohen apo do të vendosen më njëherë, dhe disa prej elementeve specifike si tregu apo skela vet mund të shtohen ndoshta në një fazë paksa më vonshme. Natyrisht faza e dytë, e cila është në proces studimi për momentin, ka të bëjë me të tërë pjesën veriore, e cila sipas mendimit ton, do të jetë më e thjeshtë si hapësirë urbane, sepse situata aktuale është më e mirë. Ka tashmë një plazh ekzistues mjaft cilësor, ka gjithashtu edhe një rrugë më modeste për të shtuar, kështu që ne mendojmë se kostoja, por edhe pjesa komplekse do të jetë më e vogël në këtë pikë. Si do nga ana tjetër, në fazën e dytë edhe zhvillimi i hapësirave urbane do të vazhdojë sipas këndvështrimit tonë. Ne po ashtu mendojmë se në një fazë të mëtejshme do të ketë masa urbane të mirëfillta që do të jenë të nevojshme për të ndërmarrë. Pra do duhet të vendosim një sër rregullash për ndërtesat që do të ngrihen më tepër për më tepër për dendësinë e mëtejshme të popullsisë, por sidomos për ruajtjen e hapësirave publike nga ana e detit. Këto ishin të gjitha elementet bashk dhe do të mbyllja me pjesën e fundit që vazhdon në pjesën e parë ku rruga është lartë në raport, pra lartë në nivelin e detit dhe mendojmë se është një bryl që ne mund ta ndërtojmë dhe që mund të ketë një hapësirë ndoshta të njëjtë me rrugën, ndërkohë që do të ketë funksione tregtare të cilat do të përfshihen aty, pak a shumë të tilla dhe përballë do të jetë shëtitorja, pjesa hapësira minerale shëtitore, që do të integrojë të gjitha këto elemente. Do të ketë në fakt të ruajtura këto shkëmbit që ekzistojnë aty, që janë shumë interesante, do të ruajnë në projektim. Ndoshta do të kemi dhe një lloj pishime, pishine e cilat mund të ripërdoret, por mund të përfshijmë gjithashtu edhe një pishinë olimpike. Të gjitha gjërat mund të bëhen në këtë pjesë. E shihni dhe këtu, do të ketë shkallë që do të dalin nga uji, pemët të cilat janë të vendosura përgjatë shëtitores, si dhe si përfaqe horizontale me funksionet tregtare për balsaj, gjithashtu edhe parkingu në pjesën më të lartë që është në nivelin e rrugës si që ekziston sot. Në thelb të pamje nuk ka ndryshuar shumë që prej konkursit, kështu që duke parë për tej tunelit, do të kemi gjithashtu edhe funksione tregtare. Mund të ketë edhe funksione kulturore, natyrisht objekte që të ofrojnë shërbime kulturore. Dy fjalë për ta përmbyllur me vetë portin. Nuk kemi plane planimetrike përfundimtare për portin, por qëllimi ynë është që pjesa urbane pas portit të përmirësohet, por kjo do të kërkoj kohë. Duam të gjejmë mënyra të drejt për drejta apo të tërthorta se nga mund të kalojë shëtitoria. Nuk kemi të sigurt sot në qoftë se shëtitoria do të kalojë drejt për drejt në zgjatim të asaj që ka ekziston tashmë, apo do të mbrapset paksa në këta aks dhe një pjesë e këti boshti, e këti aksi të bëjt pjesë e shëtitores dhe të vazhdoj përballë nesh. Nuk jemi shumë të qartë për këtë sot, si do qoftë në çdo rast, është me rëndësi që pjesa veriore e portit të mbetet pjesë e mbrojtur, zonë e mbrojtur, që në fakt të liroj pjesën jugore dhe do të bëj të mundur që aksi i qytetit të jetë më në fund më i hapur dhe të ofroj një panoram dhe akses në det. Ky është një sugjerim se si mund të bëhet me pjesën e majt duke pasur portin dhe në pjesën tjetër duke pasur objekte dhe hapësira publike
që do të shërbejnë për të pasur panoramë dhe naturisht edhe kalim në det. Në fakt, me këtë pamje do të doja të ndërprisja. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit Xavier, Peter, Endrit. Prezantimi që sapo ndoqët është bërë pjesë edhe një ekspozite të hapur, e cila është vendosur brenda kësaj hapësire publike dhe do të qëndrojë këtu deri në mbyllje të sezonit veror. Gjithashtu Bashkia e Vlorës, Fondi Shqiptar i Zhvillimit, Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit mbeten dispozicionin tuaj për konsultime të mëtejshme lidhur me këtë projekt, të cilin do ta gjeni gjithashtu edhe në web portalet e këtyre institucioneve. Zhvillimi i turizmit përgjatë bregdetit shqiptar është një ndër prioritetet e qeverisë Rama. Bregdeti i Jugut është përzgjedhur si zona pilot për krijimin e një modeli të suksesshëm dhe të qëndrueshëm zhvillimi. Për herë të parë me qeverinë Rama kemi dhe një ministri turizmi të kombinuar me çështjet e zhvillimit urban, pas një historie 23 vjeçare ku fusha e turizmit ka qenë e harruar dhe e fshehur pas shumë fushave të tjera. Vlora është qyteti më i përshtatshëm për të punuar suksesshëm me kombinimin e këtyre dy fushave, për të kuptuar që zhvillimi urban dhe turizmi shkojnë paralelisht dhe mbështesin njëri tjetrin. Ky projekt, projekti i vijës bregdetare të Vlorës dhe procesi për të ardhur deri këtu ka dëshmuar se Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit ka bërë zgjedhjen e duhur, teksa vendosi ta ketë Vlorën si vijën bregdetare model për të testuar se si zhvillimi urban mund të ndihmojë turizmin dhe anasjelltas. Jetësimi i këtij projekti dhe përdorimi në vite i hapësirës bregdetare të Vlorës do të na vërtetojnë edhe më tej për vlerat e këtij projekti dhe për të mirat e bashkëveprimit të turizmit me zhvillimin urban brenda një dikasteri ministror. Për të folur për idenë e çiftozimit të zhvillimit urban dhe turizmit, si dhe për vijën bregdetare të Vlorës si model për zhvillimin e turizmit urban, kam kënaqësinë të ftoj përpara jush zonjën Eglantina Gjermeni, Ministre e Kabinetit Rama, përgjegjëse për të çuar përpara këto dy fusha të mbushura plot me sfida dhe njëkohësisht mjaft të bukura e të dashura për të dhe stafin e saj. Mbrëmë të gjithëve. Nderuar zoti kryeministër, të nderuar qytetarë të Vlorës, miq të ftuar. Edhe unë sigurisht kam shumë kënaqësi që jam sot këtu, aq më tepër që vërtet ky projekt që vetëm 5 muaj më parë u nis dhe u fitua në një konkurs ndërkombëtar, sot është gati për të zbatuar. Mbase kishte edhe skeptik në atë moment, po ndërkohë që pam një prezantim të detajuar, edhe kaq të bukur dhe kaq interesant, unë vërtet jam e emocionuar dhe doja t'i jepja një falënderim të veçantë, mirënjohje për punën e firmave fituese, e kompanisë belge Xavier the Gator, edhe e studios shqiptare Metropolis. Vërtet kanë bërë një punë cilësore për cilën kanë mundësi të krenohen. Shumë shpejt do të kemi mundësi ta jetësojmë këtë model projekti këtu në Vlorë, Vlorën historike e cila është vërtet një destinacion i preferuar turistik për gjithë qytetarët shqiptar, dhe ne duam ta kthejmë një destinacion të preferuar turistik rajonale më tej. Se jo, them që gjitha potencialet për zhvillimin e turizmit janë këtu. Kështu që vërtet, ky projekt, çfarë mund të bëj, është të shtoj një vlerë apo një aset të veçantë gjithë pasurive dhe potencialeve turistike që Vlora ka. Momentin që u fitua projekti në konkursin ndërkombëtar, i gjithë procesi ka qenë i hapur bashkëpunim, bashkëbisedim me gjithë ju, me gjithë qytetarët e Vlorës, me gjithë urbanist, planifikues, arkitekt, profesionist të këtij qyteti, pikërisht që ky projekt që prezentohet sot dhe do të implementohet së shpejti, të ketë edhe përqasjen tuaj, ti përshtatet vërtet Vlorës, kontekstit saj, edhe aspiratave që qyteti Vlorës ka për zhvillimin e ti. Ky projekt i shëtitore së Vlorës do tjetë projekt pilot për ne, për Ministrinë e Zhvillimit Urban dhe Turizmit, për Qeverinë Rama, pikërisht për të përmirësuar qytetet shqiptare, për të kthyer në destinacione turistike për mes fondeve publike. Impakti i këtij projekti shkon në fakt për të krijimin të një hapësire të re publike për qytetarët. Objektivi është krijimi një hapësire e cila përmirëson potencialin turistik, por dhe krijon mundësi për aktivitetet vogla dhe të mesme ekonomike. Konkretisht, për të zhvilluar funksionet dhe aktivitetet e duhura në hapësirën përgjatë vijës jugore, do të inkurajohet partneriteti
publik-privat si një model për një zhvillim të qëndrueshëm të turizmit. Ky projekt i cili do të hyjë në fazën e zbatimit në Vjesht, është një premtim i mbajtur në kohë rekord, si dëshmi e vullnetit të kësaj qeverie për të punuar me shumë përkushtim në një proces tashmë të pandalshëm për rigjenerimin dhe rigjallërimin e zonave urbane dhe rurale që ofrojnë potenciale turistike të jashtëzakonshme. Projekti që sot sapo u prezantua është një shembull dhe model i suksesshëm i shkrirjes së përqasjes zhvillim urban turizëm që ministria ka si një ndërhyrje e integruar ku fusha e zhvillimit urban dhe turizmit krijon sinergjinë e duhur për të nxitur modele të qëndrueshme dhe të replikueshme në pjesë të tjera të Shqipërisë. Për të arritur deri këtu, na është dashur si ministri së bashku me gjitha institucionet tona të varësisë, të ndërmarrim aksione të rëndësishme për ta riabilituar dhe kthyer në identitet këtë hapësirë publike deri dje të deformuar. Qytetarët e Vlorës sigurisht janë përfituesit e drejtpërdrejtë të këtij financimi, por kjo zonë këmbësore nuk do të shfrytëzohet vetëm prej tyre. Ajo do të jetë një shëtitore bregdetare e shfrytëzueshme nga qytetarët e gjithë vendit, sepse Vlora ka qenë, është dhe do të mbetet një destinacion turistik kombëtar. Dëshiroj të nënvizoj se ky projekt nuk mund të ishte kaq i suksesshëm pa frymën e një organizimi dhe koordinimi inovativ të modelit Atelier Albania, e cila është filozofia dhe përqasja që Agjencia Kombëtare Planifikimit Territorit ka dhe përqasja që ne kemi për modelin e zhvillimit urban, duke transformuar në fakt ide të bukura në letër në zgjidhje të prekshme për qytetarët. Sot dua të shpreh një falënderim të sinqert për të gjithë aktorët dhe institucionet e përfshira në këtë proces, që mundësuan realizimin e këtij projekti dhe zbatimin e tij jam i sigurt në një kohë sërish rekord. Këtu gjerasin të falenderoj dhe Fondin Shqiptar Zhvillimit dhe ekipin stafin e tyre, cilët kanë qenë vërtet palodhur dhe të angazhuar plotësisht që nga fillimi i marrjes së kësaj detyre. Patjetër Bashkinë e Vlorës që ka qenë që në krye të erës bashkë me ne dhe jam i sigurt që edhe në implementimin e këtij projekti. Duke garantuar mbështetje maksimale të Ministrisë së Zhvillimit Urban dhe Turizmit, i uroj shumë suksese këtij grupi profesionistësh që u bashkuan vizionit për një Shqipëri tjetër, për një Shqipëri të gjeneratës së re. Ky është vetëm fillimi dhe unë jam vërtet besimplot se fal punës dhe përkushtimit të gjithve do mund të realizojmë në vijimësi shumë nisma tjera që janë shembuj suksesi për një Shqipëri që zhvillon dhe rrit të bukurën ashtu si vërtet ne e duam, të bukurën brenda Evropës, të bukurën brenda nesh. Ju faleminderit gjithve, suksese gjithve. Tani kam vërtet kënaqësi të veçantë t'i jap fjalën kryeministrit të Shqipërisë zoti Edi Rama, i cili jo vetëm e ka për shumë për zemër këtë projekt, po vërtet na ka ngjitur dhe vazhdimisht bashkëpunon me ne deri në realizimin me sukses. Faleminderit. Mirëmbrëma të gjithëve. Është sigurisht një moment i bukur sepse kurorzojmë një pjesë të rëndësishme të punës që kemi nisur për një transformim rrënjësor të vijës sonë bregdetare, të vijës bregdetare të mbarë vendit që nisë duke vendosur këtë gur të rëndësishëm themeli me vijën bregdetare të Vlorës. Po ashtu është shumë e rëndësishme që projekti i prezantuar na siguron një cilësi krejt të re të vizionit për Vlorën dhe Shqipërinë e këtij shekulli të ri dhe na garanton një nivel realizueshmërie absolutisht të plot, duke qenë një projekt sa i thjesht, aq edhe i mrekullueshëm në qartësinë me cilën arkitektët dhe gjithë ekipi i tyre kanë arritur të mishrojnë nevojat së bashku me aspiratat në një kornizë të vetme. Është me shumë rëndësi po ashtu që ne sot kemi në dispozicion
një projekt realizuar në një kohë rekord për nga volumi i çështjeve me cilat duheshim të përballeshim dhe nga ana tjetër të bëjmë realitet fal kësaj kohë rekord realizimin e projektit, në kohë rekord edhe realizimin e pjesës së parë të vijës bregdetare të qytetit që përfshin segmentin nga këtu ku jemi tek porti deri tek tuneli, që është edhe pjesa më e rrahur historikisht e vijës bregdetare, por që është edhe pjesa më prezantuese e qytetit dhe gjithë kësaj krahine. Është me shumë rëndësi po ashtu që ky projekt përkon me fillimin e një transformimi rrënjësor që do të vijë rezultat i reformës së re, i reformës së ndarjes së re administrative. Tani më, Bashkia e Vlorës do të shtrihet në një hapësirë shumë më të gjerë dhe via bregdetare e Jonit do të filloj me Bashkinë e Vlorës, do të vazhdoj me Bashkinë e Himarës dhe do të përfundoj me Bashkinë e Sarandës, por jo vetëm me anën e detit, por edhe me anën që prek gjithë territoret ku ne do të japim jetë një zhvillimi të ri të bujqësisë, të blegtorisë dhe të turizmit përmes bujqësisë dhe blegtorisë. Dhe pa asnjë dyshim të treja këto pika kyçe të zhvillimit të bregdetit jon, nga Vlora në Himar dhe në Sarandë, kanë marrë një forcë të re dhe janë tani më me një potencial shumë më të madh zhvillimit integruar urban, ekonomik dhe social, fal integrimit të gjithë komunave ekzistuese në përbërjen e këtyre tre bashkive të mëdha. Çka do të thotë nga ana tjetër se tani më garantohet administrativisht edhe një integrim shumë më i plot mes gjithë pjesës së kësaj zone të Shqipërisë që banon pranë detit dhe pjesës që banon më në thellësi, duke harmonizuar zhvillimin që vjen nga turizmi bregdetar me zhvillimin që do të garantoj politika jonë e re në gjithë pjesën e lumit Vlorës dhe deri poshtë ku përfundon jugu bregdetar i Shqipërisë. Për gjitha këto arsye që nuk janë të vetmet, në fakt ky projekt ka një rëndësi të posaçme dhe ne do t'i kushtojmë një rëndësi të veçantë zbatimit të tij, ndërkohë që bazuar edhe tek forca e re që i jep zhvillimit të vendit ndarja e re administrative, ne do të fillojmë menjëherë punën për të pasur të qartë ecurinë e mëtejshme dhe zinxhirin e projekteve që do të pasojnë njëri tjetrin në mënyrë që hapja e këtij sipari me vijën bregdetare të Vlorës shoqërohet me zhvillime të reja dhe intensive për gjatë gjithë territoreve të këtyre tre bashkive tani më shumë të rëndësishme për nga potencialet, por edhe për nga përgjegjësia në gjithë vijën e Jonit, ku Vlora padyshim ka rolin e qendrës gravitetit që lidh pjesën e jugut me pjesën e veriut të vendit. Në këtë aspekt dua të theksoj se ne kemi një plan shumë të qartë dhe Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit po punon intensivisht për të bërë të mundur që qoftë nëpërmjet financimeve të brendshme, qoftë nëpërmjet financimeve të huaja, ne të sigurojmë që në harkun e tre viteve të ardhshme, zhvillimi që fillon si një fazë e re transformimi e bregdetit të në Vlorë, të preki të gjithë vijën bregdetare të vendit dhe të filloj të shtrihet dhe brenda për brenda zemrës së këtyre tre bashkive të mëdha dhe përkatësisht brenda për brenda qytetit Vlorës.
Shumë shpejt do të fillojmë edhe një ndërhyrje tjetër që unë e konsideroj të rëndësishme, fal bashkëpunimit me Bashkinë e Vlorës dhe gjerastin këtu që t'i falenderoj të gjithë ata që u përfshin drejt për drejt në Bashkinë e Vlorës me mbështetjen e skuadrës projektuese të vijës bregdetare dhe e kanë fjalën për projektin e ndërtimit të disa fushave dhe zonave të reja sportive pranë shkollave këtu në Vlorë, që është një projekt që përbën dhe ky vetëm fillimin e një procesi tërësor transformimi të gjithë rrjetit dhe të infrastrukturës së sistemit parauniversitar këtu në qytet dhe pastaj edhe në gjithë bashkinë e re të Vlorës. Nuk dua të zgjatem më tutje, besoj që durimi me cilin të gjithë ju e përballuat këtë shfaqje jo të shkurtër, që nuk është në fakt një durim karakteristik për vlonjatët, tregon që projekti ka merituar vlerësimin tuaj më të mirë, dhe nga tjetër jam i bindur që bashkarisht ne do të shoqërojmë projektin në vijim gjatë gjithë periudhës realizimit dhe do të bëjmë të mundur që aty nga ku ne hoqëm rreth 45.000 ton mbeturina inerte dhe ku kemi çliruar dhe tani rreth 95.000 metra katror sipërfaqe, qytetarët e Vlorës, familjet vlonjate në mënyrë të posaçme gjyshet e Vlorës që deri në kurarin 100 vjeç asnjëherë nuk dorëzohen dhe vazhdojnë të bëjnë shëtitje, bashkë me niprit dhe mbesat kanë mundësi që duke filluar nga vjeshta e vitit të ardhshëm ta shijojnë në realitetin e ri të vijës bregdetare frutin e kësaj pune të madhe për bashkët mes qeverisë sonë, mes studios projektuese, praktikisht të dyja studioveve që po bashkëpunojnë, një studio e famshme ndërkombëtare dhe një studio e mirë shqiptare, bashkisë Vlorës dhe gjithë komunitetit këtu në Vlorë, që deri tani ka qenë mjaft mbështetës, por unë e di shumë mirë që nëse Oreksi vjen duke ngrënë, Oreksi i vlonjatëve shtohet edhe pa ngrënë, kështu që ne kemi nevojë që të ecim shumë shpejt në mënyrë që të garantojmë që mbështetja e komunitetit shkoj duke u forcuar dhe falësa e mbështetje, ne të gjithë bashkë brënda këti mandatit partë qeverisë të japim mundësi gjithë këti komunitetit dhe veçanërisht generatës sëre të vajzëve dhe djemëve të Vlorës që të shikojnë se çfarë potencialisht është jashtëzakonshme kemi në dorë për të zhvilluar këtë qytet dhe gjithë të zonë fantastike të Shqipërisë dhe se sa shumë me fat është kush lind dhe rritet këtu në Vlorë. Shumë faleminderit. Dashur qytetar të Vlorës, kjo ishte vërtet një mbrëmje e bukur vere, një mbrëmje. Të nderuar teleshikues, ishim pra në këtë lidhje të drejtë për drejtë ndoqën dhe prezantimin e projektit për realizimin e vijës bregdetare të qytetit të Vlorës, ndoqën fjalën e kryeministrit Edi Rama dhe të ministres të Turizmit dhe Zhvillimit Urban zonjës Eglantina Gjermeni. Këtu përfundon edhe ky edicion lajmesh. Ne ju falenderojmë për vëmendjen dhe kujtojmë që për më tepër informacione mund të klikoni në faqen tonë të internetit oranews.tv. Bashkë ndajmë këtu natën e mirë. Thank you.